Rusia si qëllë ju e thatë është një nga kërcënimet kryesore. Ne kemi përmendur edhe në programet e mëparshme kur kemi diskutuar së bashku në konceptin e ri strategjik të NATO-s të miratuar në korrik të vitit 2022 në samitin e NATO-s në Spanjë. Rusia përmendet në mënyrë të qartë si kërcënimi kryesor i vendeve anëtare të NATO-s. Ky është kërcënimi sot që po edhe në atë samitin ose në takimin, unë do ta quaj si takimi i ministrave të mbrojtjes, si një nga takimet para përgatitor nga takimet më e fundit që ministrat e mbrojtjes të 32 vendeve të anëtare të NATO-s po bëjnë në lidhje me samitin në Washingtonit. Pra Rusia është dhe do të mbetet një nga kërcënimet kryesore të NATO-s, jo vetëm për të gjitha vendet anëtare të NATO-s, për 32 vendet anëtare të NATO-s, por sidomos për vendet që ndajnë kufit, ku e kanë fjalën për vendet si Finlanda, vendet e Baltikut ku është Estonia, Letonia, Lituania, Polonia, por edhe njëkohësisht edhe vendet të tjera si Rumania dhe Bullgaria, duke mos harruar këtu edhe Hungarinë apo Republikën Slovake, ku NATO-ja sipas të gjitha direktivave të prezantuara nga koncepti i strategjik i NATO-s ka ndërtuar disa elemente të përparuara të NATO-s që janë në do të dislokuar në falë këto vende. Dhe kemi një prezencë që vazhdon në rritje, konkretisht në përgjigje të këtij kërcënimi, siç është kërcënimi rus, para pak ditësh këtu në rajonin e detit të Baltikut ka filluar një stërvitje që quhet Balt Ops ose operacionet në rajonin e detit të Baltikut. Kjo është një stërvitje disa vjeçare që ka shumë vite që ka filluar, është një stërvitje pak a shumë detare, por këtë vit ka një ndryshim të rrënjësor nga sa që është bërë në të shkuarën. Nuk është vetëm me pjesëtarjen e forcave detare, është me pjesëmarrjen e komponenteve të tjera, toksor dhe ajror. Arsyeja pse është bërë kjo është për të qenë sa më të përgatitur, sidomos komponentet në ndërveprim me njëri tjetrin, por edhe vendet anëtare të cilat marrin pjesë në këtë stërvitje të koordinojnë dhe të bashkëpunojnë në mënyrë sa më të suksesshme për të përgjigjur një rreziku siç është rreziku eminent i Rusisë. Kurse objektivi i dytë është kontrollimi i vijave të komunikimeve detare. Kjo është e rëndësishme pasi deti i Baltikut për që nga ndërsimi i Finlandës dhe i Suedisë e kthyer një det që quhet nga analistët e ndryshëm si ndeti NATO-s, pra nuk kemi më një dominim ose një prezencë dominuese të Rusisë, kemi disa rajone, si që është për shembull rajoni Kaliningradi, por edhe qyteti i Sankt Petersburgut, ku kanë bazë detare, por që nuk kanë avantajin e mjetëve dhe forcave në bërë. Këto avantaj për momentet e ka NATO.